Në rini, njeriu nuk e din gjithmonë se çka do të bëhet, po shumë herë e din në çfarë do të besoj. Dhe unë që nga rinia e kam ditur që duhet besoj në Kosovën e ëndrave të mia. Me dëshirën e madhe në zemër që këtë besim ta kthej në veprim për vendin tim, në vitin 2004 u bashkova aktivisht në Partinë Demokratike të Kosovës. Ishte një ditë sikur sot, po në këtë seli, vetëm se unë isha nga 2 dekada më i ri. Dhe në atë moment, as në dëshirat e mia më të mira, nuk e kisha imagjinu rrugtimin që më priste. Sepse ajo që nisi si angazhim rinor e idealist, u kthye në udhtimin më të rëndësishëm të jetës sime. Mbi 20 vjet angazhim e shërbimi për zemërt me PDK-n, kam pasur nderin të punoj për shtetin tim dhe për qytetarët e mi. Rrugtoj nga kryetari i Rinisë Demokratike të Kosovës deri tek kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe mbi të gjitha, mesin e shumë ndereve të mëdha, kam pas krenarin e nderin jetësor të pakrahasueshëm që ta nënshkruaj edhe deklaratën e pavarësisë së Republikës Kosovës. Kjo është PDK. Këtë ma ka dhënë PDK. Një familje politike që më mësoi se idealet janë më të forta se sa çdo post. Se dashuria për Kosovën është më e madhe se çdo dallim. Ka qenë nderi më i madh i jetës time të udhëheq këtë parti. Partinë e krenarisë sonë kombëtare, partinë që ka shkruar faqet më të ndritura të historisë Kosovës. Partinë që kanë udhëhequr 2 burra para meje, që kanë shkruar epokën më të lavdishme të vendit tonë, Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli. Prej tyre kam mësuar fillimisht se leadershipi nuk është privilegj, po është përgjegjësi. Një barë që mbahet me përullësi e jo me pushtet, me shembull e jo me forcë. Të dashur mbështetës të Partisë Demokratike të Kosovës, në këto 4 vjet e 4 muaj si kryetari i PDK-s, bashkë kemi kaluar shumë sfida, por edhe shumë momente krenarie. Në 3 palë zgjedhje, 2 lokale dhe 1 nacionale, PDK është rritur dhe është forcuar. Unë kam marrë detyrën e kryetarit PDK-s në një udhëkryq të madh, me vetëm 5 komuna në udhëheqje dhe me 148.000 vota në zgjedhje nacionale, me 18 deputet dhe me mbështetje prej rreth 19% në sondazhe. Sot jam krenar me atë që kemi arritur, por kjo nuk është përmbushje e ambicieve tona. Kemi fituar mjaft, por si çdo organizatë politike në Kosovë në botë, kemi pasur edhe sfidat tona. Megjithatë, besoj që secili kryetar e mendon njëjtë. Ditën kur e merr detyrën është edhe dita kur për herën e parë mendon se si do të largohet prej kësaj detyre. Dhe sot, pas shumë kohë reflektimi, besoj se ka ardhur momenti i duhur. Sepse një parti që beson në zhvillim, duhet besoj edhe në ripërtritje. Një leadership që kërkon ndryshim për Kosovën, duhet ketë guxim që të krijoj hapësirë për ndryshim brenda vetes. Prandaj, sot kam vendosur që t'jap dorëheqje nga pozita e kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës. Ky vendim nuk është as i momentit e as nuk lidhet vetëm me zhvillimet e fundit. Është reflektim më i gjatë i imi mbi atë se çka i duhet Partisë Demokratike të Kosovës në fazën e ardhshme. Është nevoja për të krijuar një momentum dhe një mundësi të re për familjen tonë politike. Dhe si dikush që nuk ka pasur asnjëherë ambicie për të qenë kryeministër i vendit, në zgjedhjet e ardhshme unë konsideroj se kandidati ynë duhet jetë edhe kryetari i partisë. Andaj këtë vendim e kam marrë me bindje të plotë si vendimin e duhur dhe në asnjë mënyrë se jam lodhur se jam zhgënjur. Po sepse dua që partia jonë ta marrë frymën e re që e meriton. Këtë jeni të sigurt të gjithë e bëj me paqe në shpirt dhe me dashuri në zemër, me dashuri për PDK-n dhe me dashuri për Kosovën. Sepse unë e konsideroj se PDK është më shumë se sa një parti. Është një amanet nga ata që luftuan për liri, për shtet dhe për dignitet. Dhe amaneti mbahet gjallë vetëm kur ne udhëheqim me shembull, me guxim, me përgjegjësi dhe me mendje e zemër të hapur. Kur dim jo vetëm si të qëndrojmë mirë, por edhe si të largohemi mirë.
Kjo është detyra e një lideri. Të di kur ta dorëzoj me dashuri atë që e kam mbajtur me përgjegjësi. Unë mbetëm në PDK, me përkushtim plot dhe me besim pa lëkundur. Me bindje të thellë se PDK mund dhe duhet bëhet më e fortë, sepse kjo parti është më e madhe se secili prej nesh. Dhe ne e kemi për detyrë të qëndrojmë bashkë. Prandaj sot si një thirrje prej zemrës, ftoj çdo antar, çdo strukturë, çdo mbështetës të bashkohet, të jemi si një, si asnjëherë më parë. Sepse PDK edhe sot e ka për detyrë që t'i dalë zot vendit. Kosova po kalon një periudhë të sfidave, të stagnimit dhe të mungesës së drejtimit. Dhe pikërisht tani vendi ynë ka nevojë për shërbim të sinqert, për bashkim dhe për vizion. Vetëm PDK mund ta ofrojë këtë ndryshim me maturi, me përvojë dhe me vizion të qartë për të ardhmen. Partia Demokratike e Kosovës është partia e njerëzve të mirë e atletarë. Ka shumë energji, shumë dije, shumë zemra që rrohin fuqishëm për Kosovën. Kjo është forca e vërtetë e kësaj partie, kjo është arsyeja pse unë besoj në të ardhmen e saj. Kjo është arsyeja pse unë jam shpresë plot për një të ardhme më të mirë për vendin tonë. Të dashur anëtar dhe aktivistë të Partisë Demokratike të Kosovës. Sot, në përputhje me statutin e partisë, kam thirrur edhe konventën e jashtëzakonshme të Partisë Demokratike të Kosovës, që do të mbahet të hënën me 17 nëntor, ku do të zgjidhet kryetari i ri. Dhe e di se ajo ditë do të jetë dëshmi e pjekurisë sonë politike, e demokracisë sonë të brendshme dhe e forcës sonë për të ecur përpara. Prandaj për fund dua t'ju them faleminderit gjithëve. Faleminderit qytetarëve të Republikës Kosovës, faleminderit çdo votuesi, aktivisti dhe kolegut PDK-s, faleminderit ekipit tim të jashtëzakonshëm, faleminderit miqve, bashkëpunëtorëve dhe mbi të gjitha falënderim i posaçëm për familjen time, që kanë qenë gjithmonë burim i forcës dhe i përkushtimit tim. Shpresoj se tash do të kem pak më shumë kohë edhe për ta. Unë sot largohem nga detyra e kryetarit PDK-s me mirënjohje dhe me krenari. Me bindjen e thellë se bashkë me secilin antar kemi bërë dhe kemi dhënë gjithçka që kemi ditur, e gjithçka që ka qenë e mundshme brenda rrethonave që kemi punuar. Kam bindjen e thellë se PDK do të mbetet në duar të sigurta drejtuese. Në duar të njerëzve që besojnë, që punojnë dhe që bashkojnë. Dhe natyrisht e ka thënë presidenti Thaçi i pari në një kontekst shumë të vështirë, kjo nuk është lajm të mirë, por është vetëm mirupafshim, sepse kjo Partia Demokratike e Kosovës është shtëpia ime e dytë. Shtëpia ime politike, shtëpia e krenarisë sime jetësore, e për te shtëpisë sime nuk dua dhe nuk kam ku të shkoj. Zoti e bekoft Partinë Demokratike të Kosovës, Zoti e bekoft Republikën e Kosovës.